Turistët kanë shtuar interes dhe për vizitat në parqet arkeologjike të Shqipërisë. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha ka publikuar shifrat ku shihet një rritje konsiderueshme e vizitorëve. Ndërkohë, referuar shifrave zyrtare në periudhën janar-korrik të vitit 2024, kemi 44.9% më shumë vizitorë në parqet arkeologjike, duke krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar ose 251.693 vizitorë në total. Kujtojmë që në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, pra në periudhën janar-korrik, në total kanë qenë 173.560 vizitorë të huaj dhe vendas. Por cilët janë parqet më të vizituara në periudhën 7-mujore të këtij viti? Sipas të njëjtave të dhëna, listën e parqeve më të vizituara e kryeson Parku Arkeologjik Shkodër me 85.806 vizitorë, duke u pasuar nga Parku i Butrintit me 84.742 vizitorë në total. Ndërkohë, Parku Arkeologjik Apolloni listohet i treti nga parqet arkeologjike më të vizituara, duke arritur 68.469 vizitorë. Rritja e vizitueshmërisë në parqet arkeologjike, ashtu edhe në për institucionet e tjera të trashëgimisë kulturore, ka ardhur gjithnjë në rritje, ashtu si edhe rritja e numrit të turistëve në vend. Parqet arkeologjike janë hapësira ku natyra e bukur shqiptare ndërthuret me trashëgiminë kulturore, dhe shifra tregojnë se nga viti në vit vizitorët shqiptare të huaj po kuptojnë vlerat që përcjellin hapësira të tilla. Kalat historike të Shqipërisë, muzet dhe parqet falë restaurimeve të kryera viteve të fundit janë kthyer në atraksione tërheqëse për turistët vendas dhe të huaj, gjë e cila reflektohet edhe në shifrat të cilat janë në trend rritës nga viti në vit.